armeja të jetët dy fjallë, mësus ajo në më e vjetër, ikonë shkodeston u zhjushdrita. Një për të rgjitë për zhjushdrita. Shmet plot, suksese mësime, suksese më do hapë tjetës, jeni të mrekullushëm, na keni knosh, pa ju jetë asë ka fukë. Oh,
Oh,
falem. Të gjithë kemi nevojë për shokë. Na ndihmoni të ndihmoni pa forcë nëse nuk e kemi këtë afër. Kjo është e gjitha. Unë do jem gjithmonë aty për ju. Në kohën e çelëshme. Në kohën kur jemi këtu. Do të jam me to. Shoqëria është një gjë e çuditshme. Një shëndër që shka të gjithë këto gjëra në shokë. Kërën si punë të gjithë jemi të ku me një konstruksion më të fuqishëm se qeliku që përdojnë për dhe menë. Nuk kanë mirë që të mësë dojnë mingën e vjetër në cilin kanë darë me gjithë dhe ditëve të ti. Së kanë përshëndet, ishtë të mësë dojnë armë në sajnë. Ju falim e dhejë shokë të mi që keni qenë mishë të vërtet për mërë. Thank you.
stafin pedagogik, pak në shtu gërna. Edhe përshëndetja e treqko për kajt ju se jena matë bugur se korë, matë mirë se korë, matë bluzet barë, matë mirë, absolutit. Absolutit, yeah! Edhe u harova, ja tëna, ja nuk harraj, po alo tëna. Hey, hadi, chicos. Hi, hi, be, be, go, go, be. Okay.